do mbetesh në historinë e këtij vendi si vasali më i shpifur i Edi Ramës, si armik i egër i kushtetutës dhe të drejtave kushtetuese të deputetëve, si armik i egër i procesit të integrimit të Shqipërisë. Ka një muaj që janë dorëzuar amandamentet për amendimin e ligjeve, të cilat Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian kërkon të anullohen dhe të amendohen, të cilat protesta me fuqishme pas viteve 90 rinore qytetare kërkon të anullohet dhe t'il rrafar me përgjegjësi absolute të tëndën. Mu drejtoni me etik. Të lutem, unë nuk ju drejtohem me ti, nuk ekzistoj. Zoti Berisha. Ju lutem, mos të i kaloni etikën parlamentare. Mos përdorni epitete, do t'ju ndërpres sa herë që ju të shkelni rregulloren dhe madje do të marrë edhe masat sipas rregullores për të gjithë deputetët që abuzojnë me fjalën dhe na sjellin këtu një prua fjalësh që nuk na takon ne. Shumë faleminderit.